Kjo është kërkesa nxënësve të shkollës nënvjeçare Don Martin Trushi në fshatin Stajk të bashkisë Vaudejës. Nxënësit kanë bojkotuar procesin mësimor për 2 orë gjatë ditës së sotme. Kjo shkollë është ndërtuar një vit më parë dhe ka sistemin me kaldaj, me naftë, por sipas nxënësve dhe prindërve nuk vihet në funksion. Me kërku ngrohje. Po, shumë. Ti pas gjithë këtë shkollë, me gjithat mirat, me shumë investime, edhe mungro me gazet që janë të rizikshme edhe dëmshme për ne, është e pa logikshme ti pas kaloriferat. Janë gatshme për funksion për nuk najnezi. Për momentin e jena po ngrohje, se janë vendosë kaloriferat për nuk janë najnezi si herna. Edhe gazi për disa fëmijë është i dëmshme, që kërë vendosë që me bojkotu mësimin. Shkolla tash është bo, po nuk s'kanë ngrohje fëmija. Nuk i ndeskosh. Fëmija do të vazhdojnë një shtu, dërsa të nëtë të ngrohja. Përshyja është që fëmijë një bjëm këtu për dita dhe ftoftit. Vje do të marë mi marë në 10 ditë, se të shnodë do të mi përmë herë ftoftit. Shkolla reja bo, shkokë, naftë. Në lënë fëmijë me ngrin ftoftit të. Së më më. Ashtë kaldaja, për s'ka naftë. Gjatë bojkotit, drejtoria shkollës Violeta Malej tentoi që t'i binë nxënësit për të futur në mësim, por nuk pranuan. Një komunikim që pata me përfaqësues bashkisë, edhe përfaqësues darit, po merren tonë mosat që merren në javë të rregullohen. A mund ta vazhdojmë mësimin? Lojmë prind këtu, vazhdojmë mësimin ne dhe po. Drejtoria shkollës Malej sqaroi se kaldaja nuk vihet në funksion për shkak se automati është me një fazë dhe duhet trifazor për ta përballuar ngarkesën e kaldajës. OSHE ka marrë përsipër për ta ndërrojë automatin, por sipas drejtorës, më parë bashkia Vaudejës duhet paguajë një faturë prej rreth 250.000 lekësh të vjetër që nuk është paguar ende. Kanë drejtën e tyre, sepse ngroja me gaz faktikisht është shumë e dëmshme. Kërkohet që të ndërrohet automati, është monofaz, duhet bëhet trifazor. Sepse nuk funksionon kaldaja. Kam komuniku dhe me drejtorin e OSHE-s dhe thot se është një faturë që të paguhet. Sa po të konfirmohet pagesa asaj fature, unë ju ndroj automatin dhe kthej në trefazor. Nga bashkia do të vim, sa do të vim nesër po. Këshilli i prindërve të shkollës, por edhe prindërve dhe nxënës të tjerë, firmosën një peticion duke kërkuar zgjidhjen e problemit të ngrojes. Këtë peticion e kanë bërë edhe në nëntor të vitit kaluar, por që atëherë nuk kanë marrë përgjigje, duke bojkotuar tashmë procesin mësimor, derisa të zgjidhet kjo çështje.